Përshëndetje, doktor Tolaj. Përshëndetje edhe për ju. Nga ne që paraqisim çdo ditë situatën në Kosovë, pra nga media duket shqetësuese dhe gjithmonë këtu referohemi shifrave të infektuarve, por edhe të viktimave. Vetëm në 24 orët e fundit janë 6 viktima të cilët e kanë humbur betejën e tyre me COVID-19. Ju si do ta cilësonit situatën? Është nën kontroll? Spari duhet me e ditë që pas masave restriktive, në qofë se ato lirohen, atër domosdo do të kemi të rritje të numrit të rasteve. Me rritjen e numrit të rasteve, atër do të ketë edhe viktima më shumë, kuptohet. Ne gjithashtu po e vrejmë një dukuri që tani pacientet janë më të ri se sa më herët, dhe kjo është, nuk është rezultati ndonjë ndryshimi të virulencës apo parapëlqimit të virusit, por është si rezultati asaj që grupet e rizikuara po mbrohen më tepër, po ruhen më tepër se sa të rinjtë të cilët po mendojnë, apo ata që janë të moshës së mesme të cilët po mendojnë që janë më të kursyer. Unë edhe më herët e kom deklaruar disa herë, edhe tash, çdo vend ka specifikat e veta dhe rrjedhimisht me këtë duhet edhe të ketë veprimet specifike për vendin e caktuar. Vendet si Kosova dhe Shqipëria, që kanë një popullatë të re, me siguri që janë në një pozitë më të favorshme dhe rrjedhimisht me këtë edhe do duhet që masat i kenë më selektive. Të njëherë, qeverit marrin veprimet të cilat janë më shumë të priura nga paniku, ose nga kupimi i masave të vendeve për rreth, se sa nga gjendja e vërtet. Mos harrojmë edhe këtë. Po, do të kalim dhe të masat, por ndalemi pak tek situata në spitalin infektiv. Ne kemi një numër relativisht të lartë të pacientve, janë mbi 300 pacientë të cilët janë të shtrirë në institucionet shëndetësore të Kosovës. Prej tyre, vetëm një numër i kufizuar që mund të numërohet 3-4 janë në respirator, të tjerët janë në mbi 100 janë në oksigenoterapisë që quajmë ne. Prandaj ky numër pavarësisht që duket shumë i lartë, në fakt është i menaxhueshëm edhe për institucionet e Kosovës. Ajo që është bërë gabim deri tash është koncentrimi i gjithë pacientëve në Prishtinë. Tani më ka filluar që të decentralizohet trajtimi i tyre, meqense duhet me e ditë edhe këtë faktin që trajtimi i të smurve me COVID nuk është specifik vetëm e infektologëve, e infeksionistëve, por në fakt është specifik e gjithë specialistëve të mjekësisë interne ose të smundjeve të brendshme, meqense kemi të bëjmë më shumë me ndërlikime se sa me vetë infeksionin perse. Pacient nga rrethet të cilët janë në gjendje më të rëndë nuk po dërgojnë detyrimisht në spitalin infektiv në Prishtinë? Prej ditëve të fundit jo, meqense edhe qendrat tjera të cilat janë në Kosovë janë të pajisura me numër të caktuar të respiratorëve dhe janë në gjendje që ti trajtojnë këta pacientë. Ne kemi një qendër në kuadër të qendrës klinike universitare, e cila është e pajisur me një numër më të madh të respiratorëve. Prej tyre jo të gjithë, në vërtet një numër jashtëzakonisht i kufizuar janë të zënë dhe për këtë arsye kapacitetet të Kosovës ende janë adekuate sa i përket trajtimit edhe të një numri më të madh të këtyre rasteve. Ajo që është gjithnjë që insistoj unë është që institucionet shëndetësore nuk duhet të ngarkohen me rastet të cilat mund të trajtohen në shtëpi. E dyta, popullata duhet ta ketë të qartë se dhe institucionet gjithashtu, duke filluar nga qeveria poshtë, se ne do të ballafaqohemi me këtë problem edhe për një kohë të gjatë. E treta, se masat restriktive të ashpra nuk janë zgjidhje për luftën kundër COVID-19, kundër kësaj pandemie. Ne do duhet që të mësohemi që të bashkëjetojmë me këtë infekcion, duke i aplikuar ato masat elementare të cilat mjaftojnë për të penguar një rritje enorme të numrit i cili do të jetë më
më pas barë për institucionet shëndetësore. Në këtë numër që kemi, institucionet shëndetësore nuk janë as buzë limitit, e asë në mes të limiteve të trajtimit të pandemisë në Kosovë. E kuptoj, flasim pak për testimet, doktor Tolaj. Mesatarisht, sa kryen në ditë, sa testime kryen në ditë në Kosovë? A është mjaftueshëm ky numër, si pas jush duhet ketë një shtim? Kurse si nuk është mjaftueshëm, numri është jashtëzakonisht i kufizuar, ne tani jemi duke testuar vetëm pacientët, gjithsesi persona që kanë simptome, dhe ato janë të pamjaftueshme. Përse nuk testohen më shumë? Ekziston një farë lloji protagonizmi i tepruar i Institutit Shëndetit Kombëtar Publik, i cili dëshiron që ta ruaj këtë primat sa i përket këtyre testimeve dhe komunikimit të këtyre shifrave, gjë që mendoj që është i gabuar. Nuk është detyra e Institutit të Shëndetit Publik vetëm testimet dhe bërja publike këtyre shifrave, por janë një varg masash tjera të cilat duhet që të ndërmerren, duke përfshirë këtu edhe edukatën jashtëzakonisht intenzive që duhet t'ia bëjë popullatës rreth masave mbrojtëse të cilat ata në mënyrë individuale duhet t'i bëjnë. Dhe më për këtë arsye, edhe deri tash kanë ekzistuar ato pengesa të cilat sipas me janë plotësisht pa arsyeshme që edhe sektori privat, edhe privati të jetë i involuar në këtë. Në fakt, ne kemi nevojë që të bëjmë edhe një hap më tej. Do me thonë që në Kosovë të lejohet importi i testeve të shpejta jo serologjike që identifikojnë antitrupat, por ato që identifikojnë antigenet, me qenë se për mes tyre pavarësisht që ndjeshmëria atyre nuk është ndoshta në nivelin e duhur për të qenë 100%, prapë se prapë personat të cilët do të bënin atë test, dhe këto teste në botë janë jashtëzakonisht e lira, është një deri në 5 dollar, varësisht se çfarë prodhuesi është. Në bazë të kësaj, personat do ta dinin se eventualisht në kontaktin që e kanë patur, i cili mund të jetë i dyshimt, a ka rezultuar me infeksion apo jo. Gjithsesi, do të kishin mundur që në mënyrë periodike të testohen dhe në këtë mënyrë që ta izolojnë veten si nga antarët e familjes ashtu edhe nga rrezikut. Doktor, ju thatë që edhe institucionet private, laboratorët privat mund të kryejnë fare mirë testimin. Pa fjalë. Në qoftë se ne po e merr në konsiderat qeveria këtë, mund ta lejoj? Tani pas disa paraqitjeve dhe kërkesave dhe pas faktit të mirëqenë që instituti si vetëm nuk ka mundur dhe nuk mundet që ta kryej këtë punë. Në veçanti tek ne kemi edhe elementin e një papërgatitje totale për gjendje të tilla të jashtëzakonshme, pavarësisht që në Kosovë po edhe në rajon edhe në botë kemi patur disa pandemi të një pasnjëshme gjatë këtyre 10 viteve të fundit, themi, ose 20 viteve të fundit, prandaj edhe është dashur që të ketë një përgatitje pak më serioze. Në qoftë se ne, institucionet private, laboratorike, po i lejojmë që të bëjnë të gjitha analizat e mundshme, atër pse nuk do të ishte e çuditshme që ta bëjnë edhe tamponin për COVID-19, gjithsesi të bëjnë testet tjera serologjike, apo të kenë në kuadër të tyre dhe testë të shpejta antigjenike të cilat do të të ndihmonin spari për të identifikuar sa më shpejt rastet, duke përfshirë të edhe rastet asimptomatike. E dyta, do të të ndihmonin për të ardhur tërë tek një pasqyrë se sa është shkala infektueshmërisë së popullatës për mes këtyre testeve serologjike, dhe do të lehtësonin barën e institucioneve publike apo shtetërore nga presioni i vazhdueshëm për të bërë një test i cili do të vërtetonte prezencën apo jo të infeksionit. I ka kapacitetet Kosova, mjekësia në Kosovë dhe për testet e shpejta? Pa asnjë problem. Testet e shpejta madje janë testet e cilat mund t'i bëjnë njerëzit edhe në shtëpi. Në shtëpi se cili vetë dhe ne duhet ta liberalizojmë, ta lejojmë këtë segment të diagnostikimit, me qenë se në atë mënyrë se pari do të vijmë gjërë të dhëna më të shpejta dhe më të plota në kuptim
të numrit shumë të madh rreth gjendjes që kemi në Kosovë. Ne nuk mundemi me po e zëmë më pak se 1000 teste në ditë që bëhen në Kosovë, të vlerësojmë se çfarë është duke ndodhur në fakt me COVID-19 në Kosovë. Dhe mu për këtë arsye dhe masat më pastaj janë më shumë të prirura dhe të shtyra nga paniku se sa që janë masat e cilat janë të bazuara në numër. Dhe me qënë se i përmëndët masat, doktor Tolaj, mendoni janë 12 të tila, mendoni se do t'japin efekt, do të ndryshojnë diçka, do t'ulin numrin e të infektuarve? Spari, është e mundur që për një kohë do t'a ulin, por në moment kër lirohen, ne prap do t'a kemi rritjen e numrit. Asnjë vend në botë, duke përjashtuar për zëmë Zelandën e Re, ose të një vend i cilë është shvillez dhe mund të kontrolloj hyrit dhe daljet në atë shtetë, nuk është në gjendje që ta bëj kontrolin në atë mas, ose të jeti izoluar në atë masa që ta mbroj vetë vetën nga qarkullimi i virusit në këtë kohën e globalizimit. Prandaj është e pa mundur që të mendojmë se për mes këture masave ne do ta që rënjosim epidemin, gjithësisht pandemin. Qëllimi i masave gjithnjë duhet të jetë që numri i të infektuarve të jetë në një nivel të caktuar, i cili nuk do të dhe i të smurëve, i cili nuk do të angarkoj sistemin shëndetësor në masë që mos mund të balafaqoj dhe që pacientet të mbesin rrugëve. Për ne, zgjidhja është që të kemi infektueshmëri graduale të popullatës, që të krijohet një imunitet solid. Tani janë të dhënat e fundit që do shta dhe nuk nevojitën 70-80% të populatës që t'jen të infektuar, por që mjafton dikun 23-25%. Për këtë, pavarësisht faktit që po e zama antitrupat po thojnë që po qëndrojnë pako, sërish kemi të dhënën që është edhe pjesa tjetër e sistemit imun që është janë a i qelizori cili qëndrojnë për një kohë më të gjatë dhe në këtë mënyrë mund të kalojmë këtë pandemi. Duhet përgatitemi për një kohë më të gjatë, jo me këto masat e cilat do të rrezikojnë pjesën tjetër të shëndetit, do të rrezikojnë mirëqenien edhe sociale, edhe psikike të popullatave tjera, duke filluar dhe fëmijëve parashkollor, duke vazhduar më pastaj me fëmijët në shkollat fillore. Të dhënat janë, po e zëm, një shembull, të dhënat që ekzistojnë kudo në botë janë se fëmijët gjerë në moshën 12 vjeçare, 12 vjeç shumë më vështirë infektohen dhe edhe më vështirë e përcjellin infeksionin. Prandaj do të ishte dashur një masë selektive në mënyrë që t'i lëjmë këta fëmijë të jetojnë veten pa presionin e izolimit të kësaj natyre. Doktor Tolaj, ju falenderoj shumë që na dhatë mundësi të komunikojmë së bashku dhe uroj gjithë mirat. Faleminderit juve për ftesën, në çdo kohë i gatshëm që t'ju përgjigjem ftesës juaj. Ju falenderojmë.